Për shëndetje të dashur nxënës. Jemi në lëndën Gjuhë shqipe, klasa e 7. Tema që do të marrim sot është ese për atdheun. Si fillim, ç'është eseja? Eseja është një lloj shkrimi jo letrar, ku ne aty japim opinionet tona bazuar në fakte të dhëna. Ajo ndryshon nga shkrimi letrar, i cili ka në bazë të tij fantazinë, trillimin dhe ndjenjat. Në ese, autori sjell informacione, opinione, shpjegime, por edhe argumente. Skema e eses, struktura e saj, është struktura standarde, hyrja, zhvillimi i përmbajtjes dhe mbyllja. Në hyrje paraqiten të dhëna rreth temës ose fakti që ne do të trajtojmë. Në zhvillimin e përmbajtjes paraqiten mendimet tuaja nëpërmjet informacioneve, njohurive që keni, shpjegimeve, argumenteve e të tjerë. Ndërsa tek mbyllja i jepet përmbledhtas opinioni juaj rreth temës apo faktin që ju trajtuat. Ndahuni në dy grupe dhe zgjidhni për të trajtuar temën ose faktin e dhënë që shërben si temë. Tema e parë është e rëndësishme që pavarësisht ku jeton, ta mësosh drejt e sakt gjuhën amtare. Fakti që do ta trajtojmë si temë, kur je jashtë shtetit, e vlerëson më shumë vendin tënd. Për temën e parë, mos përdorni shprehje të tilla si sa e mirë dhe me vlerë është gjuha shqipe, apo ajo është më e bukura nga të gjitha gjuhët e botës. Por përdorni këtë gjuhë. Dihet se shumë toka të shqiptarëve ndodhen jashtë kufive. E fillojmë me një informacion. Historia me ne është treguar e padrejtë. Por shqiptarët kudo që janë flasin gjuhën shqipe, gjuhën e nënës. Ata kërkojnë të drejtat e tyre dhe unë mendoj se në fund të fundit kjo është një e drejtë që u takon. Autori ka dhënë një mendim, një opinion të tij. Pavarësisht se jetojmë të ndarë, ne ndjejmë pranë njëri tjetrin. Kam takuar shumë shqiptar, bashkëmoshatar të mi, dhe kënaqem kur ata flasin shqip. Nuk jam dakord me disa shokë të mi që një herë u tallën me një shqiptar që kishte ardhur nga Maqedonia. Kundërshtim. Ata vërtet mund të mos e flasin shqipen si ne që jetojmë në Shqipëri, por ama bëjnë shumë përpjekje për ta mësuar atë. Prandaj janë për t'u lavdëruar. Fjalia që sapo lexova i shërben pra fjalisë kryesore që kundërshtonte. Secili prej nesh mund të ndihmoj dhe secili prej jush mund të vazhdoj këtë ese ta trajtoj në mënyrën e ti duke dhënë sugjerime. Çfarë pam tek eseja e parë? Që fillohet me një informacion, më pas i jepe një opinion, më pas teza apo tema kundërshtoi duke përdorur argumente dhe në fund fare mund të përdornim dhe sugjerimet tona. Sigurisht që eseja do të mbaroj me një mbyllje, me një përfundim. Për temën e dytë, disa këshilla. Mos shkruani për shtypja apo për shkrim udhëtimi si kur arritëm atje dhe zbritëm nga aeroplani, unë u mahnita nga rrugët aq të gjera, të mbushura me, e të tjerë. Por, përdorni këtë gjuhë. Kur je jashtë shtetit, mendja vazhdimisht të shkon tek shtëpia jote në atë rrugicën e ngushtë, por të dashur, te shokët që me siguri luajnë në vendet ku ke qenë edhe ti. Asnjëherë më parë nuk e kisha menduar se do të më merrte kaq shumë malli për vendin tim. Pra tregohet që në paragrafin e parë një përvojë. Më kujtohet një poezi që kam lexuar për atdheun. Poeti thoshte se atdheu nuk janë vetëm malet e fushat e gjera me lule, por shtëpia ku ai ka lindur, zëri i gjyshes e i prindërve. Informacion.
ka shumë të drejtë. Tani çuditem dhe me ata që thonë se jashtë shtetit jetohet shumë më mirë. Sigurisht, këtu ka shumë gjëra që në vendin tim nuk I gjej, por ama më mungon shoqëria, farefisi e tjerë. Kundërshtim e më pas një arsye tim. Vazhdoni të shkruani ese të bukura, duke patur parasysh rregullat që ne morëm sot. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj.